Katër emigrant kanë humbur jetën pas përmbysjes së gomonës së tyre gjatë përpjekjes për të kaluar kanalin e La Manche-t. Kjo është bërë ditur nga rojet bregdetare të Francës që citohen nga mediat ndërkombëtare. Gjatë natës një patrull detare dhe alarmin se emigrantët kishen rënë nga mjeti lundrues pa mjetet e nevojshme të shpëtimit. 4 persona humbën jetën dhe 63 të tjerë kanë shpëtuar, thekson policia franceze. Në operacionin e shpëtimit të përfshin një helikopter dhe një anije peshkimi. Arsyeja e tragjedisë sipas autoriteteve ishte shpimi dhe përmbysja e gomonës. Deri më tani, nuk janë dhënë shumë detaje mbi shtetësinë e viktimave apo personave të tjerë të shpëtuar. Kanali La Manche-t përdoret edhe nga emigrantë të palishëm shqiptarë që tentojnë të mbërrinë në Britani përmes gomonave.